Këtë 7-8 mars, vëmendja është rikthyer tek libri. Librashitësit pohojnë se ka patur një rritje të blerësve, sidomos përgjatë festave dedikuar mësuesit dhe gruas. Për çudi të gjithëve, këtë vit shitja e librave ka qenë më shumë se vitet e tjera. Dhe çdo vit mendoj që vjen në rritje. Janë nënat ato që mendojnë për të bërë një libër mësuesit apo mësuese së fëmijëve të tyre, dhe bashkëshortët janë ato që mendojnë për 8 marsin e bashkëshortëve. Ta për nënat. Sipas shitësve janë disa arsyet që kanë ndikuar në këtë trend rritës. Është gjithmonë e sigurt që do të jetë një dhuratë e mirë, sepse mësuesit i duan librat dhe mendoj që edhe çmimi ka arsyet e veta, sepse një libër mund të shkojë rreth 20 apo 30, më shumë nuk shkon. Një nga arsyet e tjera që janë tërhequr gjithashtu është që ato librin e kanë gjetur të paketuar në çantë me karton. Kanë pasur gjithashtu edhe një ulje simbolike. Në dukje një dhuratë simbolike, por e mirë menduar që do t'ju rezistoj vitave. Këto vit kanë qenë të mirë menduara. E dinë preferencat që ato kanë, çfarë libra lexojnë. E kur flasim për zgjedhjet në zhanret e letërsisë, ato kanë qenë të ndryshme. Kryesisht këtë vit kanë ardhur me tema caktuara dhe kanë mirë menduar dhuratën e librit që kanë dashur të bëjnë, kanë zgjedhur libra psikologjik dhe historik. Kemi pasur dhe raste që kanë kërkuar libra të gjuhëve të huaja për t'ia dhuruar mësuesve, sepse kanë nga ato që duan librin në gjuhën angleze apo frënge. Këtë vit nuk kanë preferuar zhanrat rose. Alkimisti, për kë bien këmbana, të gjithë duhet të jenë feminist, ha lutu, dashuro, të bëjmë përpara, janë vetëm disa nga titujt e librave më të shitur këtë fillim mars.